Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Po ju thinjen flokët, kjo recetë në kushtë e shtëpije është zgjidhja për këtë problem. Flokët e thinjura mund t'in gjurosni me n'gjur për t'i fshehur thinjat, por në qoftës e dëshironi që të mos t'keni, në gjyrë tjetër të flokove, por në gjyrën e vërtet të flokove tuaj, ne ju sugjerojmë këtë recet me vetëm një përbërës për të ndihmuar në fshehjen e thinjave të pa dëshiruara. E gjitha që ju duhet është një të lëvore të patates dhe dy gota me uj. Përgatitja Hidheni lëvore të patateve në uj dhe valojni ato për 5 minuta. Lëreni që tëftohet, lëngur në fillim kthehet në njërë të verd dhe më pas në të zez. Përdorimi, lani flokot me shampon si që bërë një zakonisht. Hidheni një përzirin e patateve në flokot tuaj dhe mbulon një flokot me një peshqirë. Mbaj një atë për disa minuta. Kjo përzirje do t'i bëj flokë të ja, më të erta për disa minuta. Trajtimi me rozmarin që pare ndalon, thinjat e para koshme. Pa dyshim është një nga erzat më të preferuara aromatike të të gjithë guzhinës. Rozmarina, plot arom, shia e shëndetit nuk i ndal vetit e saj vetëm tek gatimi. Ato mund t'a përdor një shumë mirë edhe si një ala atë në kujdesin të ndaj vetës, veçanërisht për flok të forë dhe skalp të shëndechëm. Rosmarina do ju hy shumë në punë. Nëse doni të shpëtoni nga thinjat në gjdo mosh, mbani në mëndje Rosmarinën. Kjo bim ka fuqi të largoj nga fijet dhe rënjët e flokë dhe hidrogenin e peroksidrit që formon thinjat. Kjo do të thot flok më të zdinj, natural dhe të shëndechëm. Trajtimi në fjallë rekomandohet më shumë për personat me flok të erët për shkak të vetive në që rozmarina kam bi flok. Nëse e përdor atë për një periud 2 apo 3 mujore regullisht, do të shikoni flok më të erët dhe as pak thinja. Mësoni se si të veproni për të larguar thinjat, naturalisht në shtëpit të uaja. Si ta përgatisni, mbushni një i brik me uj dhe në të shtoni, 4 dhe në 5 degë gros të freskët ose të thatë, vendoseni që të zdjej për 5-10 dhe në 20 minuta, njëjtë si që bëni me qajnë, dhe kur uj të ketë marë në gjurë kafe të thellë, kullojni me kujdes në një tas të madhë. Lëreni në një ambient të hapur për disa minuta në mënyrë që të ftohet dhe të mos ju djeg lëkurën kur ta përdorni. Më pas, vazhdoni me larjen e flokëve si zakonisht, duke përdorur shampo dhe balsam si pas dëshirës tuaj. Në fund, merë një tasin ku keni hedhur, ujnë e rozmarinës dhe hidhni pak nga pak në flokët tuaj. Shpëllajni flokën nga rënja diri në majat me këtë uj dhe më pas, thajni ato me peshqirë dhe tharste si gjithmonë. Si që shpeguam edhe më parë, këtë trajtim do të forcoj, jo vetën fjet e flokut, por gjithashtu do të largoj, zbokthin dhe thinjat. Për rezultate shumë të dukshme ju këshilojmë që ta përdorni të paktën 2 muaj pas gjdo boje receta që do të ashtë du këthinja që në rënjë. Ju duhen vetëm dy përbërës. Sot ne do të ndaj me ju një trajtim super efektiv i cili do të rrisë rënjët e flokove. Dhe do të ushqej kokon tuaj të flokove shumë mirë dhe së shpejti do të vëreni të gjitha flokët e barë do të filloj të bëhen të zeza për sëri duke filluar që nga rënja. Kjo nuk është vetëm efektive, por është një ilach shumë i lehtë dhe ju duhen vetëm dy përbërës të cilët janë lehtëstishtë të disponueshëm për ju. Aloe vera gjell dhe vitamin E 400 kapsul Udhëzime Në një tas të pastër, merë një 2 lukë gjell aloe vera, shtyp një një kapsul vitamin E dhe shtoni këtë vaj me gjell aloe vera. Miksoj një atë vazhdimish për 10 minuta, ju do të merë një krem si konsistens, aplikoj një këtë krem për gjatë gjithë kokës tuaj dhe masazhoj një atë mirë për 4-5 në minuta, lërë një atë për një natë në kokën tuaj, lani flokët të nesërmen në mëngjes. Aloe vera përmban diqka të quajtur enzima proteolitike që riparojnë që lizat e këqia të lëkurës në lëkurën e kokës, ajo gjithashtu vepron si një zbutës i madhe i lë flokët të but dhe me shkëllqim, promovon në rritjen e flokëve, parendalon kruarje në lëkurën e kokës, zvogëlon në zboknin dhe i kushtëzon flokët. Vaj, kokosi dhe lëng limoni është receta më e mirë për flokët me thinja flokët gri janë automatikisht të lidhura me plaken kështu që të gjithë përpishën të parandalojnë atë në qfar do mënyre që të munden, për fatë mirë egziston një mënyrë për të eliminuar dhe parandaluar flokët gri pa përdorur trajtimet të rezikshme. Ndryshon një stilin e jetës tuaj dhe hiq një dorë nga zakonet e këqia, në fund flokët tuaj do ju falenderojnë. Këtu do t'ju stilim një recetë naturale e cila do ju ndihmoj të eliminon një thinjat. Përbërsi që do t'ju duhen janë, vaj kokosi dhe 3 lukë gjelle lëng limoni. Për gatitja, është shumë e thjeshtë kombinoni përbërsit në njenë dhe aplikoni të këtë gjithë flokët tuaj. Masajoni butësisht, skalpin e kokës dhe elini përretë 60 minuta në kokë. Më pas dhe shpërlani me ujtë të bolshëm dhe me një shampo të butë pa shumë kimikate. Trajtimi funksionon falë për bërzve të ti. Lëngu i limoni dhe vaj i kokosit përmbajnë shumë mushqyës të cilët janë njëtësor për flokët tuaj. Acidet i në vaj në kokosit dhe acidi laurik kanë një veti antimikrobike dhe munden të ndajlojnë për hapjen e mikrobeve në kokën tuaj. Vaj do të forcoj folikula dhe do të riz në djeshën flokët uaj. Lëngu i limonit gjithashtu përmban vitamina B dhe C, të dyja kanë cilësi të mahnishme për flokët uaj. Doni të mbuloni thinjat para se të shpenzoni para për dhe ko për trajtimet të kushtueshme të cilat mund të dëmtojnë flokët uaj provoni voni këto receta. Buloni thinjat me kafe Mjafton një kapsul kafe e fort, taftokni dhe ta përshkroni në flok pare se tilani. Flokët aty ku është aplikuar kafeja, duhet të masajohen në mënyrë delikate me kafe dhe të lien për 5 minuta. Ka rëndësit të jetë kafe naturale dhe jo e fabrikuar, pra pa përbërës të tjerë. Për ta fiksuar më mirë në gjyron, mund të bëni dhe një shpëlarje me uthull të bardhë. Fal kafeinës, kafeja reagon edhe në kontrastin e shkaktuar nga rënja e flokëve. Bulo thinjat me sherebel dhe rozmarin. Bimët aromatike janë dërmjetet më pak të njora naturore për gjyrosin e flokëve, por ato janë shumë efektive. Rozmarina mund të përdore të ashtu si kur pasit të jetë ftohur, dhe mund të përdorni për shpërlarin e flokove pas shampos naturale. Masa që ju duhet është në një litër uj, shton një rreth 200 gram gjethe dhe lëreni të valoj për 30 minuta, ftojni dhe përdoreni si shampo duke mbajtur për 30 minuta. Mirë post i guroni që asë një prej përbërstve nuk ju shkakton alergji parës të ti provoni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!